aty kanë tentuar, kërkojnë të punojnë nga shtëpia, por kur kanë një arsye, domethënë, kjo është që ne nuk e kemi prandaj kemi kulturë remote working. Nuk kemi duhet të punojmë nga shtëpia sepse sot kam drejtën të punojmë nga shtëpia. Po thonë, do të punojmë nga shtëpia për këtë arsye. Domethënë, jam gjithmonë një arsye që mund të jetë kam një analizë për të bërë, kam fëmijën për të mbajtë, më vjen mamaja për të analizat, domethënë, gjithmonë japi një arsye. Ti këto e kupton që gjysma e ditës do kaloj për këtë arsye. Ju do kaloj në punë. Pra ti kupton që nuk është. Po ju po të vëllim një arsye, nuk thonë që sot nëse do të punojmë nga shtëpia. Dhe aty mbaron fjalia. Sepse bie që ti ke gjithë strukturën e vitit në punë. Duhet ta justifikojnë thua ti vetë. Po duhet të justifikojnë se njerëzit e kuptojnë që kjo është remote working, do të ketë një arsye nga mbrapa në shtëpi. A nuk ka asnjë arsye. Zëri ti në zyrë. Valbona më frymëzuese. Për shembull, të punuarit në distancë. Për shembull, un kam miqtë e mi, të cilët punojnë në distancë, mund të punojnë nga çdo vend i botës. Edhe të kenë gjithë rehatin e tyre, nuk e di, duke udhëtuar për shembull në vendin që kanë dëshirë ta vizitojnë. Sigurisht brenda atyre atyre orarit që e kanë të limituar dhe pjesën tjetër më pas ta bëjnë punë me laptop. Unë jam real, do të thonë si shtatë realit, të punuarit në shtëpi është të shkëput patjetër sa do të pish kafe. Flas miqtë tu që janë gjithkohës remote, do i mungoj pjesa e ndërthurjes dhe krijimit të skuadrës dhe e ndarjes së mendimeve dhe gjithçka që ka kur jeni në skuadër, të gjithë urojnë në zyrë, flasim, mendojmë, diskutojmë dhe jemi zgjedhur përbashkë.